Adelina Farrici, mësuesja e matematikës e cila u bë kryetare e bashkisë në zgjedhjet e 8 majit të 2011-s, kërkon tashmë një mandat të dytë në zgjedhjet e 21 qershorit për të drejtuar bashkinë e Matit. Unë kërkoj një rimandatim për atë që bëra, realizova, bajta premtimet. Realizova të gjitha ato premtime që unë ju premtova banorëve të bashkisë Borelit. Dhe jam e njëjti individ që dua të bëj që Mati të mos mbetet një ishull i izoluar. Mati ka qenë një pikë ose një pikë shumë e fortë e shënuar në historinë kombëtare. Dhe ne e kemi zbehur në këto vite demokracie. Dua pikërisht këtë gjë të bëj. Të bëj këtë pikë të shënuar nga të tjerët, të shënuar nga tradita matjane, të shënuar nga historia dhe kultura matjane, ta nxjerrim në pa, ta nxjerrim në pa në përmjet punës tonë. Në këtë betejë, Farrici do të ketë përballë ekonomistin Nezir Rizvani, i përzgjedhur i së djathtës si kandidat për kryetar të bashkisë. Partia Demokratike ka një program më të mirë zhvillimi ekonomik. Mendoj që do të votojmë unë, sepse jam një person që jam marrë me politikën lokale në rrethin e Matit, ka nevojë imediate për investime, sidomos në infrastrukturën rrugore, në pjesën më të madhe të komunave, në pjesën e bashkisë aktuale të Borrelit, ka nevojë përsëri në pjesën e infrastrukturës dhe të hapësirave të gjelbërta, ka nevojë për hartimin e një politikave zhvillimore ekonomike me qëllim rigjallërimin dhe shfrytëzimin e resurseve të rrethit të Matit, në përqendrimin kryesor duhet jetë në pjesën e infrastrukturës rrugore. Po ku do të përqendrohet këtë herë fushata e Farricit? Një nga premtimet kryesore të saj është rritja e mirëqenies sociale për familjet matjane. Besoj gjatë këtij mandati 4 vjeçar kam reflektuar përgjegjësi maksimale për detyrën e dhënë. Duhet të mos e shkëpusim këtë kontakt bashkëpunimi, duhet projektet e nisura të mos lihen në mes, dhe unë kërkoj mandatin tim për vazhdimësi dhe për një shërbim më cilësor jetës së qytetarë, për rritjen e cilësisë së standardeve të shërbimit të qytetarëve të Matit. Nga ana tjetër, për Nezir Rizvanin, në 4 vite të drejtimit të bashkisë nga socialistët, nuk është bërë asgjë për të përmirësuar jetesën e qytetarëve. Nga majta pothuajse në këto 4 vite nuk është bërë asnjë lloj investimi në bashkinë e Borrelit, por bashkia e Matit tani nuk përfshin vetëm bashkinë e Borrelit, përfshin 7 komuna dhe bashkinë aktuale të Borrelit. Është një zonë e varfër, ka nevojë për investime në infrastrukturë, sidomos në zonat rurale, në gjitha drejtimet. Në bashkia aktuale e Borrelit ka nevojë përsëri investime dhe kjo në infrastrukturë, po ashtu në hapësirat e gjelbërta. Me reformën e re territoriale, e cila e ndau vendin në 61 njësi, gara për bashkinë e Matit do të jetë ndër më të fortat, pasi kandidatët do të kërkojnë votat në një territor shumë më të gjerë.